Misioni i vëzhguesve të Bashkimit Evropian do ta monitorojë procesin zgjedhor të 17 tetorit në çdo cep të Kosovës, përfshir edhe Veriun. Shefi i këtij misioni në një konferencë për media ka thënë se qëllimi i tyre është që të kontribuojnë në zhvillimin e demokracisë. I emruar nga përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell si shefi misionit të Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve, Lukas Mandel bashkë me ekspertë të tjerë qysh nga 5 shtatori po qëndrojnë në Kosovë. Monitorimi i garës lokale të 17 tetorit do të bëhet nga rreth 70 vëzhgues nga shtete të ndryshme evropiane, 22 prej tyre afat gjatë, të cilët tashmë janë shpërndar në qytetet të Kosovës. Ajo që është më rëndësishmja, vëmendja jonë është në çdo cep të Kosovës. Në çdo komunë do të ketë vëmendje nga vëzhguesit tanë në mbështetje të demokracisë. Çka do që do të ndodhë, kudo në Kosovë, ajo që e kemi parasysh, mbi të gjitha është ajo që ndërlidhet me zgjedhje të drejta që të mund ta përcjellim në mënyrë të drejtë, e kjo përfshin vëzhgimin edhe në veri, edhe në të gjitha pjesët e tjera të Kosovës. Eurodeputeti austriak ka bërë të ditur se në mesin e vëzhguesve do t'i ketë edhe 7 koleg të tjerë eurodeputet përfshirë edhe Viola von Kramon. Për mua është me rëndësi që të them se në mesin e vëzhguesve do të kem 7 koleg eurodeputet që do të jenë me ne në ditën e zgjedhjeve. Ky mision do të qëndrojë në Kosovë deri në përmbylljen e procesit të mundshëm të balotazhit që parashihet të jetë më 14.